Është duke qarkulluar në media se nëna e ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi është në njërën prej klinikave të qendrës klinike universitare të Kosovës për shkak të gjendjes së rënd tash e disa dit. Nuk dihet nëse ish presidenti i Kosovës ka bërë kërkes të në zyrat e gjukatës speciale për ta vizituar nënën e ti, si që kanë bërë disa të akuzuar të tjerë ish krerët pra për të vizituar familjarët të tyre. Madje në media kanë qërgulluar edhe disa fotografi të nënës e ish presidentit të shtrirë në njërën prej klinikave të QKUK-s. Kujtojmë se edhe herave të tjera, si krye parlamentari, ish krye parlamentari Kadri Veseli, pati bërë kërkesat të tila për të vizituar prindrit e ti në spital, ku përshkak të gjendjes e tyre të rëndë shëndetësore, madje ata dhe ka ndruar jetë gjatë kohës kur Veseli është në dhomat e paraburgimit në gjukatën speciale. Por jo vetëm Veseli dhe Hysniku Cati ka qenë njëri prej tyre i cili ka ardhur në vizit për familjarët e ti gjatë kohës kur është në burgim në gjukatën speciale. Ndërkas, pas ditën në sotme, nëna e ish-presidentit Hashim Thaçi është liruar për në shtëpi pas trajtimit që ka marrë në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Aja ka qëndruar për disa ditë në klinikën e neurokirurgjisë, kështu ka konfirmuar edhe drejtori i kësaj klinike Besnik Elshani. Ai ka thënë se e njëjta ka qëndruar për trajtim në klinikën e neurokirurgjisë për 5 net, ndërsa është liruar nga spitali dhe është dërguar për të trajtuar në shtëpi me mjekë.